shikues të televizionit Klan ju përshëndes, juftë të ndjeki Motin për ditën e nesërme në vendin ton dhe kontinentin Europian. Si pas Meteoalb, masat ajërore të paqëndrueshme me rreshtje dëboresi dhe temperaturat e ulta do të karakterizojnë Europën veri lindore, ndërkohë rreshtje e shiu në sasi më të pakta do të ketë në ishujt britanik si dhe në Alpet e Europës. Ndryshe do të jetë situata në pjesën tjetër të Europës ku do të ketë mot me diell më së shumti në gadishullin iberik si dhe në brigjet greke. Tani punjo me situatën meteorologjike në vendin tonë për ditën e nesërme. Sipas Meteoalb, Shqipëria do të jetë në ndikimin e një moti të kthjellët në orët e para të mëngjesit, si pasojë e masave ajrore me origjinë lindore, ku do të kemi një mot të freskët. Ndërkohë, mesdita do të shpeshtojë vrensira në vend, kryesisht në verilindje si dhe në zonat juglindore. Ky stabilitet i atmosferës do na shoqëroj edhe gjatë natës. Për sa përket temperaturave të ajrit, do të ulen në mëngjes edhe në mesditë, duke regjistruar vlerën minimale 1 gradë Celsius në Pukë, ndërsa maksimumi në mesditë 25 gradë Celsius në Durrës si dhe në Fier. Ndërkohë era do ofrojë mesatare me një shpejtësi 28 km në orë, në drejtimin kryesisht lindor dhe kjo do të bëjë që në brigjet e Adriatikut dhe Jonit të krijohet dallgëzimi 1 ball.